Hylli i dritës në Troshan të Lezhës mbetet jo vetëm një restorant i preferuar për kuzhinën e tij bio, por dhe një vatër e rëndësishme e promovimit dhe propagandimit të vargut fishtian. Duke patur parasysh faktin se poetin e lindi fishta Zadrimës, pronari përshëndoi që në krye të herës lokalin e tij e pagzoi me emrin e kësaj reviste letrare kulturore të njohur për kohën, të cilën Ad Gjergji e themeloi në tetor të vitit 1913 dhe si drejtori i saj me poezitë e shkrimit të tij publicistike fitoi lavdin dhe respektin bar shqiptar. Në këto mjedise, pas 43 vitesh ruajtjeje, del në dritë dhe busti fishtës i veçantë në përsosmërinë e realizimit artistik me një histori denigruese që sistemi më parëshëm diktatorial i bëri kësaj figure të ndritur të kulturës sonë kombëtare. Duke patur parasysh gjithë këto atribute me vlerë, Drejtoria e Arsimit, Kulturës e Turizmit pranë Bashkisë Lezhë në bashkëpunim me poet, shkrimtar, krijues, studius e mësues të letërsisë i përzgjedhin këto mjedise si të përshtatshme në organizimin e konkurseve letrare me synim për t'i dhënë timbër evokacion të ri veprës letrare të fishtës. E konceptuar si ora muzës, shumë syresh interpretojnë vargjet e poetit shkëputur nga lahuta malsis, mrizi zanave dhe krijimet e tjera letrare. Hani djem heju, vrat buka davlet. Në mos që dhasha ujt e detit, po s'ja mund gjaku në vdis, po s'ja këthyt në erën në Shqipnis. Qo bre soko, e t'i zajmë, mos i lajmë cubat me vjam, mos i lajmë qikat me nam. Ka hajdiel që ashtu i flakruhe, anë dhe e fjell të shkoj veta, lam të mira dhe i bekue, lam të mirë, për sa ti e tjeta. Por mu e Shqipnia ku vima s'ka, nuk kam kun atme, as pis, as vla. Por si vala i prej ku detit, por si gjandar fishetare, por si ushtima një tërmeti, një ashtua gjua jon shqiptare. Edhe djeli do të ketë pa, se për qarkë saj rëkullije, si Shqipnia vend nuk ka. Se që ka ndonë ndër kohërat vjetra, kinë se të një ofarë shqiptarve, si pa të kenë besa e të parve. O, më Shqipni e vjera Shqipni, kusht ka qitë me kryeni? Na mërë, na vetë, na të kena qitë, hemus në sparte lumja dritë. Satira dhe poezia, një plazmim zjarri në fuqinë e gjuhës, si kur flakët e tingujve kryojnë duke brehorit më shprejhjen e ti biblike në shumë vargje, rënof Shqipnia. Pas shumë recitimesh të interpretuara, në fund, për më të mirët, jepen çmime shoqëruar me veprën letrare të fishtës.